Lezhë është kthyer në arenë festimesh për festat e fundvitit. Iniciativa që vjen për herë të parë në këtë qytet është ndërmarrë nga Bashkia e Lezhës. Prej ditësh në sheshin qendror janë vendosur tendat e bizneseve, kujtatorëve të mbrëmjes, atmosferës si shtohen dhe ritmet e muzikës. Kjo mënyrë organizimi ka tërhequr vëmendjen e qytetarëve, të cilët argëtohen duke përjetuar diçka ndryshe. Artimi është në shkallë maksimale. Është nevojshme për Lezhën, e nevojshme edhe ajdhënë të ketë sa më shumë, edhe ngjarje të tilla do të ketë Mi nisëm shumë mirë bashkisë për bërë këtë model party në Lezhë, është hera parë që bërë këtë model party për festën e vitit të ri. Ashtë gjamë mirë, dalim dhe akimi birë më shëshërin, ka që jore gjithë Lezhën në gëzuar vitin e ri. Sinqerisht, Lezhë si kishtë mungu kjo këlloj aktiviteti, falenderojmë shumë DJ-të, artista, kryetarin e bashkisë, gjithë të që kanë marrë iniciativen për me bërë këtë gjaj në Lezhë. Atmosferës festive është bashkuar dhe kryebashkiaku i Lezhës, Fran Frokaj. Ai bëri të ditur se organizimet të tilla do jenë më të shpeshta në çdo periudhë të vitit. Kjo edhe si një mënyrë për të promovuar turizmin në këtë rajon.